Një lap si mbështjell me pjesë argjendi që supozohet se i përkisë Adolf Hitler do të dalë në ankan në Belfast muajin e ardhshëm. Objekti vlerësohet të shitet nga 50.000 deri në 80.000 pound. Besohet se lapsi ka qenë një dhuratë për ish-diktatorin nazist nga partnerja e tij Eva Braun për ditëlindjen e tij të 52, në 20 prill 1941. Lapsi, i bler fillimisht nga një koleksionist në një ankan në vitin 2002, ka një mbishkrim në gjermanisht që përfundon me Eva dhe ka inicialet AH. Shitja e artikujve historik do të përfshijë gjithashtu një fotografi origjinale të nënshkruar të Hitlerit dhe një falje të rrallë të shkruar me dorë nga mbretëresha Victoria e datës 1869 për rebelët irlandezë të dënuar për tradhtim. Karl Bennett, drejtor menaxhues i shtëpisë së ankandave, tha se ata prisnin interes nga gjithë bota. Rëndësia e lapsit personal të gdhendur të Hitlerit qëndron në faktin se i ndihmon për të zbuluar një pjesë të fshehur të historisë, duke ofruar një pasqyrë unike në marrëdhëniet personale të Hitlerit, të cilat ai mbajti të fshehura nga syri i publikut.